E kemi lidhje drejt për drejt. Muça mi mbroma, jemi në proces sportiv lidhje drejt për drejt me Leda Qymi nga Aeronet e Tiranës. Tani kemi përballë, po ta themi këtë edhe kur s'kemi afër, ha. Mi mbroma Manush dhe shumë faleminderit. Ore, më fal pak, po shumë imponuese pozicioni që ke marrë. Domethënë ti direkt në situatë administratori arshëm dukesh aty ku je. Imponohesh, jo për ndonjë gjë. Këtë gjë i thash edhe këtyre personave që u kujdesen për këtë pozicion, kështu që jenë sinkron me menaxhuesit e këtij saj. Lasi pak për emocionet e Muçës për këtë 24 orë fundi si ka qenë. E më thënë drejtën, akoma nuk e kemi realizuar atë që kemi arritur. Është një gjë që e kërkojmë prej shumë vitesh. Këtë sezon ishim shumë afër dhe fal Zotit ja arritëm. Muça, cilat do ishin tre karakteristika kryesore të Tiranës këtij edicioni? Edhe pika kyçe kush ishte trofeut? Kthesa e madhe. Atëherë sigurisht ndeshja kthyese e Partizanit, ai derbi i famshëm 2-1 me golin e Kobinës në minutat e fundit. Fakti që nuk krijuam një mentalitet duke mos u dorëzuar kur dhe sigurisht besimit e vetvetja. Kemi endi tufën, sinën, miq pa fund, zot Alesia Bami pa tjetër me Sharën, kështu që bëjmë një bashkëbisedim edhe të tjetër një pytje, tufa, pytje për Muçën. Genti, në fakt, ne kishim dhe një intervjist sot, por gjithsesi doja të pyesja më tepër përsa i përket vazhdimësisë së kësaj Tirane, është ajo që diskutohet më tepër. Ke shpresë dhe beson që do të ishte mirë që kjo Tiranë të mos ndryshohej në përbërjen e saj në vazhdimësi për të vazhduar suksesin dhe mos për mos qenë ky trofe pika e fundit, po pika e fillimit, ndoshta të një plejada apo një periudhë të suksesshme. Unë kam thënë edhe herë të tjera që Tirana s'ka nevojë të bëj shumë ndryshime pasi ky grup e solli, po themi, nga i vendi 8 që pa të marritur fundin dhe tani jemi shpallur kampion. Kështu që baza e kësaj skuadre është aty, është e shëndosh, shtuar këto me elementë të ri që janë afruar nga akademia, pra është momenti i dur, janë personat e dur për të nisur një cikël të ri. Mes këtyre është edhe trajneri Ekbo? Po sigurisht, ai na prin neve. Ai na prin, sa e bukur. Alesia, të lutem, ja ku e ke Muçën, një pyetje për Muçën. Muça, përshëndetje. Do doja të pyesja, kush do ta ngrohtë trofeun? Dhe kush është kapiteni mbi gjitha, se shumë kapiten dukeni. Muça është kapiteni. Është pyetje që na është bërë shpesh këto kohë fundit. Unë kam pasur kënaqësinë të jem në studion tuaj, edhe kam thënë që e thot edhe kënga famshme që Tirana ka shumë kapitena, kështu që kapiten të parë kemi Karabeci, unë jam i dyti, Ilioni i treti, kontributi jashtëzakonshëm i neve të treve që kemi për një kohë shumë gjatë tu, sigurisht edhe i çunave të tjerë që na janë bashkangjitur, pra me pak fjalë kapitena jemi të gjithë kur veshim fanellën e Tiranës. Familja jote çfarë të ka thënë për këtë trofeun? Se dhe ata besoj që e kanë pritur mirë për shkak se janë dhe familje tiranëse. Familja ime sigurisht që ka një gëzim të dyfisht. Është diçka që e kemi pritur me kohë edhe pa diskutim që gëzimi më i madh do kisha dashur që ta shikonte edhe i madh që nuk është më. Dhe jam shumë i lumtur për këtë arritje. Okej, Muça, ne të lëmë me festimet e tua. Ore, si keni këtë se keni ndeshjen e madhe të kupës me Teutën? Keni një do vazhdoni të jeni me të njëjtin në ritëm mobilizimi? Dhe do bëni, domethënë do bjet, do merrni të dyja këtë vit apo? Po, qëllimi ai është, pasi kemi luftuar në të dy frontet dhe do japi maksimumin atë ndeshje dhe shpresojmë të marrim dhe Kupën e Republikës. Okej, sot është tamam ditë. Faleminderit Muçat, por qafojmë suksese dhe urime.